Një grup kriminal me aktivitet në fushën kundër personit është goditur nga policia e Vlorës duke çuar në pranga një person dhe duke shpallur në kërkim katër të tjerë. I arrestuar është shtetasi Denis Karafili, ndërkohë që u shpall në kërkim shtetasit Ines Hajrulla, Olci Koçeli, Erand Hoxha dhe Klaus Islamaj. Policia i ka bërë shenjë të ndaloj një makine tip Toyota në lagjën Pavarësia ku udhtonin shtetasit e sipër përmendur, por shoferi nuk i është bindur urdhrit duke rrezikuar jetën e punojësve të policisë. Menjëherë forcat policore janë vënë në ndjekje të tyre dhe arritën të identifikojnë 5 persona që udhtonin në automjet dhe ushtruan kontrollin në ambiente të ndryshme ku mund të fshiheshin. Gjatë kontrollit të ushtruar në banesën e shtetasit Olsi Koçeli dhe në banesën e Denis Karafilit, shërbimet e policisë gjetën dhe sekuestruan uniforma dhe radiusit të policisë, një eleganti plumb, targa automjetësh të dyshuara të vjedhura, një shumë parash, municion luftarak dhe sende të tjera që dyshohet si shërbenin veprimtarisë së grupit kriminal në të cilin bënin pjesë këta persona. Nga ana tjetër vijojnë kontrollet intensive nga strukturat e policisë Vlorë në bashkëpunim me forcat e ndërhyrjes së shpejtë Tiranë dhe Fier për lokalizimin dhe kapjen e katër shtetasve të shpallur në kërkim.